I am the son of Albanian immigrants from Kosovo who left the country in the 1980s in search of a better life. After they left, the situation in Kosovo worsened, and in the 1990s, war broke out between Serbs and Albanians. I was born and raised in the United States, but I have been to Kosovo a few times. However, I never truly understood this land, nor its history, people, and culture. As I grew older, I learned the language, developed closer relationships with my family there, and started understanding this tiny, yet significant country in the middle of Europe. In 2018, I traveled to the place where not only my parents, but my grandparents, aunts, uncles, and cousins were born and raised in. A place so far away from my home in Florida, yet so close to my identity. I spent the summer traveling throughout Kosovo, collecting stories from family members, friends, and strangers, so that I could better understand one of Europe's deadliest conflicts since World War II. The history of Kosovo is long and convoluted. From 1455 to 1912, Kosovo was part of the Ottoman Empire. Then it became part of Serbia, which became part of Yugoslavia in 1918.
Under the 1974 Yugoslav constitution, Kosovo was granted more autonomy as a province within Serbia, but in reality, Kosovo was still under the control of Serbia. After the death of Yugoslav President Josip Broz Tito, tensions between the Albanians and Serbs within Kosovo escalated. In 1981, Albanian students protested the streets of Kosovo, seeking better living conditions and status as a republic under Yugoslavia. Mass unrest ensued, and eventually, war broke out in the 90s between Serbian forces and an Albanian guerrilla army known as the KLA. On March 24, 1999, NATO forces launched their bombing campaign against Serbia, which lasted 78 days. It was during these 78 days that murder, chaos, and destruction intensified in Kosovo. War affects everyone, not just those who physically live through it. So before I dove straight into the stories and experiences of those who actually lived in Kosovo during the war, I thought it would be interesting to understand how Kosovo Albanians living abroad felt about what was taking place in their homeland. Na me shpirtje na konë Kosovë, po me trupin na konë Gjermani. S'kishim qa me bo asna. Ishte vitin 1991, e mora rrugën e Kërbetit për shkak gjendjes politike Kosovës, edhe u largum. E lash prind, familje, edhe shku më Gërbet. Ka qenë shumë vështirë, mu ndapi familjes, po për shkak gjendjes politike u largum. Shoqen ti me hiden me sy tajun të i nxirr flokët. Tha qa bo, tha mi pas kam vra krejt në Lubenis, ja kam vra Mijallart, ja kam vra tem të agjes, nuk dike për vllaznit e veta i ka gjallë. Kujtohet një rast në Sky News në Kosovë, une e kom pas në Kojshin lagje, i kom pas do Kojshit cilët disponojshën me kamiona. Ata i kam pas 2 kamiona, edhe në kohën kur i kanë çu shtëpijat ata Kojshit e mi, vozic e kom njoft kur ka arritur në dogan me atë kamion, e kom njoft atë vozicin, ajo është tash i ndjerë. Edhe e kom njoft me një herë, edhe ju m'afru afër televizorit, mi këqyr, ajon familjarët e mi, nona ime, vllau im, motra, edhe fëmijët e vllaut tim. Nuk e kom pa kërkon aty prej familjes ime. Shqetësimi jam ja ka fillu në atë moment, wow, nëse ata me këtë kamion, nuk jo në këtë kamion, ku mundën me qenë? Sepse ata kanë qenë Kojshit e mi, po me atë familje, na jemi qenë shumë të afërt. Edhe brengosja heme ka qenë ajon të familjarët e mi, gjallë apo jo. Në atë moment, ka kaplu një ndirës në trupin tim, ka shku mendja gjithka, qka, qysh, ku janë ato familjarët e mi. Mandinaj e vazhdu mi jetën ta, shkum në Londër, edhe situata qdo herë ishte vështirë, edhe a filloj lufta në Kosovë, 1998. Edhe familja ime ishte në Kosovë, na ishim atje, shumë vështirë, kur e ki ndamje familje, e na ishim atje. Londër, familjen tjetër, këto e kisha, gjithë kohën me ndajsha për ta, qa po muhet, a kanë më konë gjallë, a kanë më konë vdekur.
When I visited Kosovo for the second time in 2005, I remember my uncle driving me and my mom to a store. For about 10 seconds it was quiet in the car, and all I heard was the sound of my uncle's tongue clicking inside his closed mouth over and over again. I asked my mom why he was making that sound. I asked her in English so my uncle wouldn't understand. She told me that he has a problem with his jaw. What happened to his jaw, I asked. My mom looked at me and said that he was beaten during the war. 13 years later, I finally heard the full story. However, I didn't hear it from my uncle. When I asked him to tell me about his experience during the war, he didn't want to talk. He didn't want to remember those times. Instead, I heard the story from his wife, son, and mom. Here's the story of the Bunjoshi family. My family. Mami jëtë ka dash me marrë dengzim edhe ijen me isu në Amerikë. Ata kam pas me shku tajten, e abeja o s'mu të honen, 3 ditë për para. Edhe gzimi ka thonë, ja, nuk e lonanin vetum, me abejnë smut, du mu kësy. O kësy dhe e gzim, prej Shqipnis me taksi me shkaun. Ka flejtun një katun të shkijeve në Shqipni. Edhe ata e kam pru, veç me pare e kam pru në. Ka dhënë doja gzim pare dhe e kam pru në. Kur ardhun këtu, e ka pa ben, s'ka mujt me forë, s'ka mujt me hetë. O ram për mpirëta, unë i kom thëmë pse brenoni ardhun, sa unë së mbynë mu gjë Amerikas kur kush, kur ty vetëm me abejnë, kush dhe më të ndimu, kush dhe më të këshyrë ty, kush dhe më të ablen i kilë bok ty. Kur se ka ditë që po këthejmë na, do më thonë prej Tiranës po vim këtu, edhe u dojnë hala na ka qëtë derën, po që ditë. Edhe në ata bajrami të konë, në trinet këna fletë në podrum. Me abejnë, me dengzime, me tonë, podrum poshtë. Veç e këna arë, se ndë kishim, këna ble për para na, edhe ndesha buk, pjeksha buk, veç të dhesha shpareti me pjek bukër e me ndamës, me patimin. Atër i kum pas smit tonë të vajgjel, rishim të vjera, 3 ditë këna flet me patika, me tesha, se u të të shim. Mësë përna hinë se hishin qashtune për shpija, i mershim popullin edhe i qëqin prej shpijave. Kur arë një njeri, një shok i dajes, po bën me zile, unë jam dalë. Ta jenon akzimit, unë pëthëm po, a priza e zotit, a bën me hite jo. Vjera e me si ka besu, ka thonë unë jam një shok i djallit tonë, ka thonë nuk po të besoj, pështetu përzit ta shoftyrën, tani ta qeli derën. Unë pëthëm po, djalli jema, po vjen po drum, në porim. Tha po, e hini mrenda. Në ka po neve në po drum. Dhe ka thonë, ju që të mos reni. Tha ju duni me ikë se ju mbysin krejtve që tu. Se thanë zotra krejt pikallin shpijat edhe pimbysin njerë. Tha shgzim, qonë, pështo ti edhe po dalim. Edhe kina mara bena, beja nërboz, te për e s'me keme fol. E nëzirën plakin paralizun prej podrumit, edhe kena vendos me dalë pi shpis. Minë të kena nëzirë për podrumit edhe kemi shdryp ka dole. Edhe jena dole. O, thash gzim qenin, brenon e kena lidhun në bashkë. Nana i ka thonë, dojës shpesh kosh zgjidhe qenin. O dalë gzimi prej kerit, edhe u shku me shu qenin. Dhe gzim, qështu i ka shku plumi dhe gzim. Ati kur a me zgjidh qenin, se po m'vjen edhe me kajtë. Edhe ka nga dhe e gzim, e kalshu qenin, edhe kena avit dherë me qizë, edhe e nga dalë. Po më vetë mu ka më shku, thash nuk po di, tona shkije gjithë ka. Ku i nga shku vun truges, jo kon krejtu shtria zhallavatun, me kësi sholla, shamia, t'lidh me kryt, gjushin me një faraltije, kryt shpia, me një rudhes ke flok.
Edhe unë I kum pas fëmijë të vogël, na jena dalë kështot, mi mbrojt fëmijë që dhe nëse gjujnë me automat, le të na kap neve, jo fëmijë. Edhe kemi vazhdu rrugën. Kur kemi mri një farvendi që aty, unë kom thonë, gëzim thash, gjyrë lutën polici, veç më ka thonë shregojen. Jena shku ka gjamia kuqe, për fundi gjamis kuqe, na kanë bloku rrugën shkijet. Edhe e kanë dhirë dhe në gëzim, edhe e kanë qitë mrap në kjerit, edhe e kanë rej. Me automat e kanë shunë, dhe në gëzim gjak pidet për gojës. E ka njës me re. Edhe na si të mi, na konë kajshin, gjyshja vërtit ke edhin, nëse reni asine në gjuhën sërbisht, ju lutë ke atonve për mes me re. Unë ja kum këthy kryt në bas, po sa ishin kontu e rej shumë, thash, pe këthej kryt se që tash kanë me mbyt. Po baba vet I paralizu në keraj nuk dike, vish se I ke to. Unë ja po isha ule dorën se këta janë shkije, po s'u isha mi thonë që për rejnë dajen, se do isha I smu, e mës edhe o konë të merë fëmija piskatëshin, kojshin, e nona në kera e shike djallin të jarej. Unë I thësha nane që tërë në pikeri se unë s'ku di me folë sërbisht. Së qelke dera kjerit, nuk u qelke, u bloku totalisht dera kjerit u bloku. Edhe nana, në atë moment erë një ushtar pa ish pak ma I vjetër. Edhe I tha, a keni ju zot? Tha, a ki fmiti, a ki gru? Qysh po marreni djallin? E kom njerin e smurt në kera dhe grun, nusen e kom 7 zone. Vish kur I ka thonë pustite. Adin, sërbisht I ka thonë pustite. Ata ka lëshu. Po tash doja kur ka desh mi në kërë, a I me asi top bizbolli, ka desh mi jam shumë kry, por nuk jam shoj. Jam shoj kjeri. Edhe hinin kërë doja, edhe unë nisëm. Tash nuk dishim ka me shku, se gjithë ka ishin shpijat e kolme, kjerët e kolme rrugës. Kër në shku të Urazovit, dhe zem pishkon gjaki pigojës. Kër në shku të Urazovit, të Gega, të që është Dugoja. Aty kena pa 5-6 dekni, që shi kanë vra që ashtu I kanë po. Edhe tash kur kemi mri të Urazovit aty ushtria ka gjujt me automat. Edhe unë I thash gëzim këthev se që ata me nje e kanë, ta s'po këthena hiq, ta s'po këthena. Se doja unë bosh se e rehen, I shkoj ke gjaki I krejt kështut. E u dollë që aty doja, u dollë tu piskot. 7 qite ju ka thonë, qa po doni? Edhe kanë qelë Gipeki. Kur gjus ka po do buk, aerokrem, që kena gjujtë në kërë edhe cigare. Edhe I kanë marrë cigaret. Tash të pisët gëzimit gjeqesh, të gëzim pisët do bolnit, deri në spital poshtë, nërë. Hindi, e peshan me none, peshan, jam dalë. është det në bytin mu. Tash po më shanë mu nonën e babën e tanë që ta shki, që shtu në ka rathu neve. Edhe e në shkunën, që aty, kus ta ka qitë gjakin. Tha shokët e juj ma kam bo. Shokët e juj. Shamani djalin, që ku jo mune? Tražili ste Rogovu, tražili ste... Thači, thaš, mi smo Albanci, qytetari jena. E na nuk kena pun me kërkondin, na jena lëndali, s'po na interesën për kërkondin neve. Dhe edhe aty ja hinën, dhe gëzim, tu ja kanë hinën. Kështu I ka shku kryt. Edhe mu veç u gjukurve unutra. Edhe unë po kaj. Dhe më shkoni të ne aty se ma dhija u bojnë se që ta kanë bok ta. Edhe aty e rehen dhe ngëzim. Edhe na aty ku më shku, nuk deshim ku më shku shanë. Ku më shku, gjithë ka shkije.
Gjithë ka policia. Edhe tash, na thash ka të kakorza, na tash kur i rom kakorza, shkinat veshme, ndreqme në përkorz, ty na thëshim, qështë na luf, po bot këtu këta po dalin në përkorz. Edhe aty ka pas ushtri, po nuk na kanë dalë. Kemi kalu që aty në Kors, kemi kalu kur kemi mri, një farvendi, ju në konë shumë njerës që i kanë qu në hall sporteve, që kanë ndej gjithë natën, ju në konë të orë, na jemi tut edhe doja ka gro kerin shumë shpejt. Jemi hi një rrugith, kur jemi shku atje ato gratë, ju në konë rrugës të tjirë, nga thëshim qka ka bohet, së dëshim as qka ka bohet. Kur kemi desh me shku të kunata jeme, të Valbonja, kur jena shku aty, ata ishin konë krejt të tezja jeme të ndajt, se shpia e madhe, edhe krejt ju në mbledh aty. Edhe jemi hi aty. Edhe kur jemi hi aty, ka pas shumë njerëz shumë njerëz ka pas, që ju në i. Krejt natën kemi ndajt qut, të rujt. Deshim balkon, roje bëjshim, rend. Mos po vinë që tash mi mbyt ma shkollimin se veshin i mbledhshin krejt burat edhe i vrojshin. Nesrit, gzimi i tha krejt burave aty, a kush po dërë me ardhë se unë nuk ri. Nuk ri tha edhe nuk ri qëto. I bonem keret na edhe po dëna munis. Kur kemi mri, te ina është një farvendi i thujnë të një pumpë e benzinit, aty krejt keret i kanë dole dhe krejt i kanë zirë moshkut për kereve dhe i kanë pështet për zit, kanë desh një vra. Edhe na thanë krejt që ka keni në gjepa pare dukat qitini. A vren? Edhe krejt i qiten, po buri edhe zvalbone, e kish pas pasoshin me veti. Buri jem sefa i mor pasoshat e që diqka shkojmë për jashtë dika, veç i kem pas dokumentat i morëm krejt me veti. Ma ato na ju konë tjerë ushtar që i ndalshin krejt keret, kush kalojke? Kush kalojke? Nar shumë. Po burin e Valbonës nuk e shumë, na pret, na leshin, na s'mund dalë, veç na bëjshin vozi shpejt. Edhe o dalë një polic, 4 janë dalë, edhe na kanë, po ku po dërim më shku, na kemë thonë valla po shkojmë se nuk po jetohet mo luft. Ju po hekni prej shkijeve, a keni mishajt ju shkijet, na them, pa i si krejt që po ikim prej Kosovës edhe na duhemi. Edhe ja kanë po sefes kështu jaknen, edhe e kanë qitë prej kerit. Ja ka bo, ku punani, ka kalzu, në punani një firmë elmante, ju bëj njerëzve rokat. Ka thonë, ku po dënë ti me pasosha me kështu. Edhe e kanë marë, mu më kanë lënë kerë, me 2 fëmi, edhe e kanë pështet. Ku po dënë ti me pasosha, pse i ki marë pasoshat, qka punan, edhe qështu të në kone, aje ka pas shallin pështidhën, as komujt, ajo konë, jo i vendi tjetër, po o konë i pejes. O konë shka, polic i pejes. Edhe o konë bajgi kështu i vjetër, shallin e kanë qitë qështu mës me njoft, edhe ka qitë pështet. Edhe mu ka afru një policë ngatë, edhe unë jëmë konë ty kajtë, edhe kom folë sërbesht, kom thonë, molim të pusti, lutna shona se jam pa faj është buri jem, edhe fëmija ja ka nis me kajtë më tut. Ata dhe ky po më thot ti po din mirë me folë sërbesht, apo ma spjegon për burin tënë. Dhe shonë muj me thonë që as me politik, as kur gjo punan, e kemi një dyqan, kafiteri, kur gjo diqka ma tepër nuk interesan, as me shpionat shtetin, as kur gjo. O shku i ka kërku falje, ati e ka marrë leje da i polici maj vjetër që ka desh me ma mbyt burin, edhe javoni dhe edhe njerë ja qiti automatin këto, njerë ja e desh ja poni qiti durët kështu, o bogati një mshu, edhe unë i ka argjenati tjetrit, se ka ndonë dashta që
edhe ka pas të mirë edhe të këqij. I ka ardhë urdhnia, ligji se di, edhe ai që ky polici i the lësho, pusti. Kura e ka lëshu, ai që qështu t'i utut, se pia më shon edhe prej mbasit, se e boni kështu, automatin hazen mi më shu. Edhe une zdi që shkom jetu, që shkom dejt atë moment. Dhe isha veç thash kur e mbysin fëmija po kajnë, unë e pëjmbaj, edhe hinin kërë, prej sikletit nuk o dhe s'ke keri. Edhe për para ish nis vlov me babën e me nonin, babën e kom pas paralizum, edhe u tut shra qa po ndodh, vlov kish qef, u tut ke përne që ka po ndodh m'bas, edhe na u nesem dhe ishim, ku po shojmë kolon, po nisem mi qashto, u nesem drejt për Malëzi. Mi nëzije na bo bashk, rrugës, njerëzit, në kom, do, desh, bikeshi, ftoft, me bebat vogla, ka plës fmi që ndek maleve, ty shku në kom, deri në Malëzi në shku në kom, na vet. Kur kem na me kërë, rrugës nuk mëshim kërkon me marë në kërë, se s'kish shansë, se kishim kerin plët. Krejt njerëzit në kom të ecë, në për kulica, që bojnë zalë, i kanë ullë plesht për mi qu. Kër i na hin kufi, veç e ka mund shkryt. A i polici, e ka thonun, a zime, ti si albanat për fjeste, ti si iska peshite. Tash për dhe mu bo dhe dishka ma kesh. E ka mund shkryt, hajt, se qanë put, rruga në barë, edhe e na shkun. Edhe rrugës, gzimi se ke po më dhem shpinda, one sa ju në kone hopt, i thash qa ki më rëbur shpin, tha harovi që më rehem policia. O, tani më karon mend, ju më kom shukat, abden. Unë jem dalin këtë valbones, e a bejan këtë me gzimin, me den gzim, dhe në dy keret. Kër i na shkunun, e ka kapa bejnë barki. Po s'kemi mujt me nëzirë pi kerin. Se u pi, krejt u pi të ndejt në kerë. Mi nëzje kemi nëzirë. Edhe kur e ka kry nevoje nuk kemi pos me që kam jep të arret, një dvojnice kemi gjetë në rrugë, edhe me qatë kartonin e fort. Ta kam blerës Coca-Cola, e kam fshi me Coca-Cola e ka lahë. Stofër, aty besik farë. Edhe krejt rrugës, kemi gra, krejt me dro, se plët njerës, në kom, datë, desh, pa buk, pa uj. Ishim unë të shansë, kishim buk, kur gjohës kishim. Mbaj mend në naime ka thënë që sonë të gjithë do të desim. This is Roni Bala. His dad and my grandmother were first cousins. He was only 4 years old when his family was killed in front of him. Ngjarja ka ndodhur në shpinë e Agjës. Kemi qenë unë, 2 motrat e mia dhe nëna ime. Kanë qenë edhe fëmijët e Agjës dhe gruaja e Agjës. Kur forcat serbe kanë hyrë në shpinë e Agjës, spari e kanë marrë në nëntime, e kanë gjunë në banjo, e kanë ra dhe e kanë marrë gjitha sanet e lëshme si dukati, zbugërimet e femrave, pastaj e kanë pru përsëri në dhomen e ndenjes, pastaj mi ullur gjithë aty. Unë si shtash edhe ma herët si fëmi, kam pas të frikë dhe jam qehur mbas shpinës në nësime. Nuk jam mbaj mend, vetëm e mbaj mend kur ka filluar armët, kanë luajtur rreth përballë neve dhe pas asaj as mbaj mend kur gjë, sepse kam ra me fjetë, nuk e di as si, por kam ra me fjetë. Pastaj kur jam zgju, e kam pas që gjithë jam të vdekur. Kam esu mbi trupat e të vdekurve, i kam pas gjithë vdekur, pastaj kam shku te dhoma e gjyshes, i cila ka qenë e paralizuar, s'ka mujt me ecë. Ajo s'ka qenë e vdekur, ka pështu. Kam shkuar te ajo, e kam nis me kajt.
Pastaj ka agja me një kolicë invalidëve për gjyshen, edhe me djalin e vetu që ka pështu. Pastaj kemi shku këtë lagjën ka Prishnica, kemi qëndru afro 5-6 ditë. Pastaj nga Ulqini, daja im i vogël, burri tezës, edhe 2 shokët e tyre, kanë ardhur nga Ulqini, bej, kanë marrë mu, kanë marrë atë ditë edhe më kanë bartë në Ulqin, për asaj dite jetoj tek shtëpia e gjyshes me 2 dajt e mi, me tezën, me vunë e tezës, me fëmijët e tyre. Edhe ka më me thonë që kur kemi ardhur nga Ulqini, e kam pas shumë të vështirë. Këtë kohën kam qajt, gjysha më teke me tezën, sepse unë i kërkojsha prindërit e mi, por ata më thëshin kanë shku me blerë diçka, tash kthehen përsëri. Por unë nuk e kuptesha, si i vogël normalisht. Edhe pastaj duke u rrit e kam kuptu që prindërit e mi janë gjallë. Unë jem Azer Isu Borisa nga fshati Qyshk, i lindë dhe rritur në fshati Qyshk, kom përjetuar masakrën e 14 majit. I traveled throughout the city of Peja, looking for one of the survivors of the Chushk massacre. On May 14, 1999, Serb paramilitary forces entered the village of Chushk and killed 41 people. Në shtëpi në kanë shtije, kur shtëpi një kaçë, në kanë shtije, kanë ardhur ata ushtria, policit, farmatosën tonë, kanë ardhur, shumë qetë kanë ardhur. Gjak fëtot kanë thënë henë mrandën edhe ullën. Jeni u konë shoba shtëpi e vjetë, një kaçë, edhe me ullë, jënë konë ka u qëtë që një jem ullënë, jënë konë aty dhe dhoma, kanë heni ullë edhe randë që që. Ne jemi hi mes tonë, jemi ullë. 3-14 dhe se jemi konë, jemi ullë, edhe jënë dalë, njerë kanë full diçka, pa dalë njëni, sheshë me kur të se ledhë, veç u hi mrandën. Edhe në ka këshyrë që shënë edhe kështu, në ka këshyrë, edhe në ka sa, Serbisë në ka sa, edhe në ka thënë ju një kretin e ata se këni bo luftën e këni, në ka sa, në ka rreth për shpëtërizit, kër ka rreth e dipe i gryke, i ka qitë për shpëtërizit, i ka qitë plak, në drejtim për i mejës, unë im konë nënë në djath, im konë pejtë ujtë ka fillu, nënë djath, edhe kënjëve, unë pej me ka fillu se ja. Rafalli i parë, rafalli për thëmë se është rëdënek, jënë ata kërë kuptën e asat, rafalli e parë e ka shkuës s'ka prek plumi, trupin. Edhe dyrin s'ka prek, tretën rafall, i ka shumë ka kap kombe, 2 kombe, i kam, pra ma ka kutë këtë kombën e majtë, komën e majtë kam putë në kretë, komën e gjatë, e kam qargos me si plakë, kam ta. Ata edhe herë dojnë rëzu, unë shukun këra njëni për sipri kështu, që shkëra kështu për sipri, unë e mjesë, e më këra ata e në rëndën tokë, do kështu edhe jënë dalë. Edhe ka një, i ka si, i ka me rëvole, ka një, po të unë kërë shtalë, nuk ka pas të shë, s'ka dalë zotë, nuk e di, si ka shrepo. Edhe o dalë. Masë në dalë ata e kanë vedhë shpinë, primi kone e kanë ka. E kanë gjujtë, një farë gasi e kanë gjujtë mrendën, veç kur ka mushë tim, dhoma, shkom ditë më ku jam. Kura mushë dhoma tim, qatë që shkom ditë ajo më shpe, ajo mrendë, anë barë, anë... Gjithë ka mu ka paralizu. Vetëm e kom pasi, ka fillu flaka me më kapë. Ka fillu flaka që më koni djegun, edhe ftyrës, pak i pjesë. Edhe që e la kom shaj ka pak, po pak janë ato, s'kom mund që i përvaluhe. Që më konë, e kom dzerë që të kom se më kanë radhë dhe kështu, që të kom e kom të agosme. Put, këtë të dërë, po se put. Jo, këtë se put. Që është, këto konë e put këtë. Që është, kajrë se që bikën to. Edhe, e kom dzerë ka dole. E kom dzerë, pesim që në radhë dhe kështu. Edhe këto, e kom që kështu, edhe kështu, së kërkush. Jem që ka dalë dole. E ka dalë zag, jem shku, jem rrallë për detare.
kom qysh këtu, së kërkush do ushtarë, policajtë, i koni ma lërgë, i kom pa ata s'u kam pa mu, kom qy për detarës, jam ranë tonë. Dhe për detarës, kom ra ka dale, e kom rujtë këta, se këta kom pas plagosa, po së kone sime, kjo kone këpët. Edhe më dale, kom ra në tokë aty, me për s'ka e spi, se më një shku zhagë të shpinë. Qështë, e kom të rekoma në zhagë. A bërë tha, ju shqiptarët e du t'mi pa këtë. My next stop was in the city of Jakova. I spoke with a woman whose story is known throughout Kosovo. 27 mars, në shtëpinë tonë të Rim Çerkezi, i hi 4 policë. 2 policë e 2 ushtarë. Edhe të mi konë 23 veta, mi konë 12 femna e 11 mashti. Që kë dragoni që kanë gjohë bashkërti, se i tha me emën Dragan, tha rrinim kokët mirë, me vishë rëfërgjat në slani. Tha na kemë marrë mirujtë sotë se bep NATO-s, se ka më bombardu me u juve dhe neve. Kur bashkërti janë i mirë, kur hinë këtu, mas e kontrolu se në i kam 3 podruma, i kontrolu parin, 2-tin, 3-tin, qërë në shkarkimin, anë i tha tash, na bashkë me ju kemi najtu. Na si kemë, do më thonë, 4 familje, çdo për podrum, se në aty poshtë në podrum kam shpëritin me studi dhe përgatiti. Që dërganë të shpitat bashkërë të halimi, tha, a kështë mund, a përra qëtë par kaki. Bashkërë tha, nuk kemi raki. Dhe pëse pa thu që s'kemi raki, ta që jo kemi të bojen, me një kafe kemi pados, dhe sot përra, tha se ju mani raki. Bashkërë të në majmë raki, po më të njështë për më gjine. Apo që kemi langje, në atë kujtë të shimë soka. Edhe ta shi, kur i bonzo djallit 3 të Ardianit, me emën hadhe ti Ardian se ti shërbërmi. Sa të shku vazhdimisht, do më thonë pra gjuhë se s'kanë hangër buktëna, do go, se nga që paftuar. Edhe ta shi për thotaj, djalli shërbel, i që ti soka, unë ta shi o të sara stavolinës. Që dragani ju dhe të halimi bashkëtët, a dhe tha, a bërë tha, ju shqiptarët e du të mi për këtë. Bashkëtët i tha, pse? Tha, ta s'ka mu, tha, shqiptarët e du të mi për tëndë. Tha, për në ndohë kemi rënu bashkë, ju ndohë, për kemi rënu bashkë, edhe kemi tu mirë. S'kemi pas konflikte në veti, a tha s'ka, tha mu. Bashkërët ju dhe tu, tha, ndorna, keni më në boshka dame. Po palni djemë të ri, edhe këto nusët e gratë që ishin po dërmini dy. Bashkërët në halimi, s'ket dhe në më të zau, i kanë marrë mas pari, janë dalë, i kanë nu maskat, janë këty. Edhe këtë mashët me emni i ka thirë. Se ka një sartan, Armend, Ardian, Edmondin jo, fatosin, shpendin, vigimin, shpejtimin, po në Edmondin e pata që të përmrafe. Kur hi policia, thash më unë që se policia hi me qipi pështaj. Edhe, kur dullin i morën tanë, o këtyne për maska, edhe përrej mi uqka. Tha, na për dojnë parë, me na qitë parë se na jemi uqkyja, më konë uqkyja si ju i kishit dhonë, a na dhe neve. 3, dhe më thënë që kemi nuk edhe na, kemi pasu naza, po, edhe zëngjirë, këto në qafë, i mblodhën, dhe më thënë shak jem nga gash, a patë më naza votë pej, e mosheni ka stare tujt me unaza votë zëngjirë shapatën.
unazat e unazat, do të thonë rrethet e duhet që fjesave, unazat, zinxhirt i kanë pas në dorë, edhe mblodhën dola. O kthym prapë. Masë na thanë, shka kini, tesha për beba, për që ato qika të vogla, mene dhe shkëni për Shqipni. Na dollën, do të një morën këtë masit, ku i kanë hypë në kjo kumë pa. Kur njëve pushën desha më këthy, edhe njëve pishka unë, ashtu e dita që u bërë dishka, po thash po thejna unë, a i me ligjet të më, asjene në gjigja më shtyni, bata më shtyni, që më lenë me më këthy me himra dhe në bërë mo, edhe shkumë. In Jakova, I also met with the Morena family. They told me about their experience during the war. Në datën 13, jem marrë unë me këto. Jemi një në borë, kemi këshyrë, 10 i kemi gjetë vrarë që atje të dera. Shtu në borë tonin? Po, e 3 tonë që atje i këshin pa vrarë. Në të alakat, që aty po këtërim që në tonë, ku pe këta i kryjtë për të mëse në le, që ku kukër. Ata i këshin pa po zi, këta tonë... Ishin urbanizu ata, oj. Këta tonë të ishin konë, ta mërë ka me dhe thu se nuk e në vrarë. Kanë pas pak parë në gjepë, a kja pat ati u marë parë, për thëmë, jo. Se më ishë më parë, se më jo ku gjokë, po shë të të varë. Ka i vedar në kanë rëmë shtërja, me qanë. Për thëmë se mësë më shëtë i dorë, hesëm në, më ata lulululululul. Unë e pas, ka i ika. Shkova në rekë më, shkova të dhomëri, atje të burri motër. U mundoha më dorë, mësë me kalëzu, mundoha dikurë. Kë djali më tha, mama t'ju qësë rejë që më që kjo ta qite, se bi që se ka dita heq, 18 vjetë, qështu kish pas të hapë një lejen, e të vanun e këto. Thash, unë du mja marrë lejen, thash, një merja, po krejt gjak i shkon. E të vanun e këto, dorën e shpun e këto, gishtat e shpun, edhe një klon këto më kry, po masi që ka të bua analizat mas 10 vjetë, gjojë se ku ka kur një plakosër edhe në barkë. Me datën ishte 5 maj. Jem që unë jam ikë pi blokët të ri, qashis të rejt, jem shku në stacionet të autobusa, shkëke një autobus për prezenit për Shqipni, e kom gjithë shoferi, e kom folë me ta, më ka thënë që mund është për 15 minuta me prunë thëmijë, para hotelit pres me autobus. Që shma ka zonë fuqia, digjon. Jo morë, vrap, e ku morë këta, e më shku morë dhe humë, atë qikën e tezët. Se më tha dhe, i vajtë merë, ko shku ata thënë, jo, këta vrap, ku i me shku të me një stacion të autobusës, e shku në stacion të autobusës. A i shku ndalë shoferi, në vanu, e shku ndalë pa hotelit, në shku ndalë. Stacion të eshë më në vra. Ushto ia. Hajdu këthym kur veç që autobusit pa hotelit shku. Këtë më t'i fred. Tha së mujta me të pejto, ushto ia, tha më përzëm, tha pja ty. A i përzëm. Serbi shku në dhaj. Hini, jemi hypë në autobus. Më kanë marrë që kanë pasuni. Me dukate, me kretë që ki pas në dorë, ja u kanë marrë. Me pare, kretë që ki që t'i gjithu, se nuk lishojnë dëmyshe. Ka bu provokimet shumë të këshia, ja u kanë marrë fëmijit, veç me ja u marrë paret. Me thonë që ka shpare, veç lishom i fëmijit, lishom ata, lishom ata. U konë shumë rast i pështirë. For many Albanians, the hardest part of the war was leaving their homes, not knowing whether they would ever return. This is my cousin and aunt describing their experiences during the war. Nuk flejshim. Krejt lagja nuk flejke. Kështu që adin bisedojshim me telefon, jonë hi paramilitartë në këtë shtëpi, pra kështu që çdo moment pytë që mos për nga troket dikush nderë. Fëmit flejshim, na të mëdhejt rishim, i ndalshim dritat, rishim, pritshim. Ato momente kemi di vetën shumë keq, prej stresi, kemi pas shumë stres, në çdo kohë jemi driv. Vetëm sa kena mujt me marrë dotorva me veti, që aty sa me vesh diçka për ushqim s'na ka rënë normal. S'kemi pas kohë. Kemi pas aty na disa kojshi sërb, me të cilët i kemi pas krejt raportet e mira, të gjithë kanë ditë me folë shqip, edhe jonarë na kanë thonë
pritni se adin me këqyr a mundem diçka me bo. Masandej ka parë një polic edhe ka pa thonë, po ju mundeni me ndajt, më shelini deren, mos ja hapni kërkujna deren, po prap nas kishin besim. Kur ka ardha i koshia ka thonë, ka nërë shumë paramilitar prej Serbis, kështu që na ata si njofim, as ata neve, pra që kështu duhin i mishu shpijat. I kemi mishu shpijat, kemi marë, zdi qa kemi marë pri stresit. Pri stresit sa hisha në dho me pregadit do gjana, do prapu këthesha nuk disha qka me marë. Në momenti kur jemi largu prej shtëpis, faktikisht kemi marrë vendim me dalë për shtëpi se ka fillu lufta me anën banë, mund dishin lufta, eksplodimet, për bëshin momentet të shumë shtira ku kanë bombardu logjen, ku shumë trishtuar me për ne. Edhe morën vendim me kemi marrë torë me familje, me largu për shtëpis, me ik, edhe nuk kemi ditë ka përshkojnë, që është shumë interesant. Ishim i dalë. Ke Bajram e na u përgatitëm për Bajram, a nuk e dishim që bëhet luft. War is a time of death and destruction. However, there are times when hope and humanity can be seen. What I found shocking were the rare stories I heard regarding Serbs saving the lives of Albanians. Jaferi, a friend of my dad's, told me about a moment that he witnessed, a moment he would never forget. Jem kom pa me do në kujshi aty që s'kan pat pare me ik ma shkurt, edhe kur I ka kalu kolona refugjatëve, ata s'kan mujt me ik vetën, po pa kon një kolon. Se me ik vetën o të qërin. Edhe I kanë mori kanë pështet për zidje të ku jem na, që rrim, për zid Tahirit. Edhe ta dëmohë ta qenë konë servis, shkit, edhe I kanë pështet me mytë. O konë në ja të koha stacioni, stacioni trafikut policis, o konë një sërbë aty, o konë pak I lujtu naj. Po mirë po ma hallën tonë e ka njoft krejt, si thmi. Edhe kër I ka pa, që I kanë bo rend mi po shkatu, a I ka nga, edhe ka piskat. Nemoj. Kër ka këthyja kryt me pas se kur për pisket, ja ka bo me dorë nalnu. Aty në nemoj, edhe ka dorë në pas. Ke ka bo një kështu? A dhe në e mërë, thati jo. Pse? Thër ta I kom kujshi. Ta jënë të mirë, asë një nuk jënë të këqi. Ma qërë pas ka këtu shqiptare, ma gjupe, adin, ka hun nuk ka lidhe që ka jënë këta jënë të mirë. Jemi lej, jemi rrit me ta, edhe I ka hekvi për shkatimi. Dikunin konë 70 vetë. Na kanë dritu kalashat neve shokve, edhe na kanë thonë këceni në bistric. This is my cousin Gansi. He took me to the exact location where he and his friends were literally on the edge of death. Na ishim këtu, u ndalëm, do më thonë, edhe fillu me hec. Edhe pa prit mas, me shpejtësi shumë të madhe, nuk I kemi pa, vetëm kur është ndalë të komt. Ishim 4 shok të hecë kësaj rrugë. U ndalë policia me 4 policë mbrapa. Ishin kriminalt, ndoshta po kriminalt të pejës. Ata të njoftën me ama me mbjama, I në Peja, I në Kosova, për bëmet të tyne. Vetëm se kur I kem pa ata, na ka frika e madhe. Lemo çka pritshim na pitëve. Na kanë drejtu prej gjipit, ishin gjip kabriolet, gjipi, do të thoni, hapum I qelum. Na kanë drejtu kallashat neve shokve, edhe na kanë thonë këceni në bistric, këceni në lumë. Duke bërtit, shpejt, këceni, edhe na jetëm zishim qa me bu armë, dhe kishim drejtu kanata, frika ish a me navra me këcy në lumë. Lumë ish I rjetëshëm, me këcy mbytemi normal. Ishim moshën 15 vjeqare. Masandeja, na e bënem një trik po thuj se të 4 me një mendje. Ose nuk kujtojt saksisht, dikush mor iniciativen për me bo qatë trik, se këshëm po këcejmë në lumë. Këto afer gjendet një shtëpi në mumbuz lumit, mundem edhe me pa Masandera. Ajo shtëpi, balkonin e ka të këthym ka lumi. Dhe na,
kur e pa ma të shtëpi vrapum drejt asaj shtëpisë me inskenu rosën si gjoja po kthejmë në ujë. Vrapum kinse me këcy për me u kap në balkonin e shtëpisë që ishtë buz lumit. Hala gjindit ajo shtëpi, këtu është afer. Kemi vrapu piktujt atje me shku. Tamam policia ishtë afer asaj shtëpisë, po kur na kalum te balkoni, buz lumit shtëpisë, ata mo nuk na kam pa. Edhe jemi kap në balkon të shtëpisë. Pra, ishtë rrezik se çdo moment mushim me ra poshtë në ujë. Po, frika e madhe na ka bërë që dhe mu mbajt shumë fort. Derisa mo nuk kim di që ata kanë bisedu, policia, ose nuk kanë bërtit, ose derisa nuk I kem dëgju që keri është dhezë dhe kanë ik, na kemi ndet virun pa asnjë fjalë. Keri ka shku, është dhezë, gjipi, kanë kesh. 100% kanë mendu që ne kemi këcy në ujë. Apo tuteni, tha, këtu që porini. Thash po tutem, apo tuteni natën, thash po tutem edhe natën edhe ditën. Për mu ka qenë shumë vështirë, se është pras krejt mahala, kur kush nuk u ndihe veç qent edhe macat. Atë natë e kemi kalu diqysh, pa flejt hiç. This is my aunt. Unlike the vast majority of Albanians who fled during the war, she decided to stay in her house. She was alone with my grandma, surrounded by Serbs. This is her story. I kom pa njerëzit ty kolon, ty I lshu shtëpiat e veta, se e dishin që paramilitarët edhe kanë mi re, edhe kanë mi përzon, edhe kanë mi u kallë shtëpiat aty para syet atyne. Nana ka qenë në barë, kur kanë ardhat anderë edhe e kanë pa, I kanë thonë teze, apo na qelë që derë, ajo I ka thonë po ju qeli, ata e kanë pa me njëherë nane që o frigu, nana shumë, o frigu, o tut shumë, dhe ata me njëherë I kanë thonë, mësu tut, se na kur gjo nuk dojmë të bo, veç që na deren. Kur e kanë qelë deren, e kanë vetë nanën me kon ti pa jeton këtu. Ajo I ka thonë, po jetoj me qiken. A mundesh me na thirë qiken dhe delë që tu, po do na me folë me qiken. Nana I ka thonë, po, kur o hi nana në koridor, e ka kap kryt kështu në dorë, nana ka thonë, ku, po të thirin me dalë jashtë. Tash çka kanë me të bo ata, unë I thash çka kanë me mbo. Histi me sot se nuk kanë kur do që me mbo. Unë u bona keshe nuk I kuptova që po më thonë, unë I kuptaj shakret, që po më thonë, po keshe s'pi kuptaj. Tha, me konë tha ti po jeton, tha këtu. Thash me qëtë në unë ju thash nëse ju thuni thash me shku, na me lshu shpinë, na dalim, thash me njëherë, nuk është problem, po që kjo nuk thash është smu, kjo si del, këto e shën shpirti diku edhe, jo tha na si mi arë, tha mi ju përzon, jo tha me ndajt, tha që aty ku jeni. Të natën nuk fleshim, as ditën as natën, dyshek të shtrume I kom pas, po me flejt s'kemi flejt. Fillon bombardimet e NATO-s, u gëzum tepër.
ishtë ndjesie pa përshkrushme. Po babi jam, nana jam, jo fort, jo për qësë u gëzum gjithë, po ata e dishin se çka mundet me na prit neve. Tu është problemi. Genci, along with his father, also told me about the time Serb forces entered their house. He and his dad will never forget that day. Kur filloi bombardimi me 24 mars, kanë hy në shtëpinë time. Bonzilja e interfonit në shtëpinë tonë, më njerë e kom po e dijat, si sot e mbaj mend perfekt, kur baba hotot, kush mund të më konë, wow, edhe të merot edhe qënë interfonin, kusha, edhe në thot, policia, edhe wow, babi ka pak edhe shpreke, atë ndjenat, se ata e dishin që çdo moment mundet me ndodhë gjithçka, ata mund hakmarr, ata mund me na masakru, mund me na vra, mund gjithçka me bo. Ishim para policisë me shtëpi. Dul babi me agjen tën atë kohë, babi zë kemi lënë bile agjen me dal për shkak të kemor se po të bëjnë diçka se ti doktor, çura pivrojnë doktorët. U dal vet po da, që më thënë ju ka bashkangjit, ju shkuja kanë qenë derën edhe ka thonë, ju ndal dy njerëz civil, domethënë ata para e që këshin rëthu shtëpinë ishin policia me uniform, këta dy ishin civil, agenta nuk e di, edhe thanë direkt babes edhe agjes që ju jeni dyshum. Ky bërë dhe, për çka dyshum, për çka nana dyshum? Dhe dhe keni një syt satelitit të kuq që jep sinjal NATO-s. Po atë, për qatë syt kuq që është në saq satelitit që televizionit do më thonë, ju na keni thonë me qitë vetë për shkak se kalojnë, është ndërtesa e nalt, kalojnë helikopterat e du me po ndërtesën, mos në helikopteri me mundesh me ndërtesë tonë, çka është problemi tash? Thotë jeni dy shumë, thotë ju jepni sinjal NATO-s se jeni afër policisë, mos ndoshta aty ne ju japin sinjal për me na gjyt neve. Këtu çapo di fantazinat aty në jo veç fantazi, po ato ishin shpive që ata qëllimisht i bëjshin. Okej, babi tha, shko, hadeni me bashkë me neve, najtë, këshyre në qëse ju dëshoni hekeni atë sypit saqit satelitit edhe jemi në regull. Ata jadhen kishe këtu najtë, mas najtë një konë me këshyre në saqit, ata s'ko ka kur gjohë. Edhe ata zhdëpën të poshte, na fëmija ishin pa gushdu në dhomën e pritjes në atë, ku kishin televizionin. Ishim gushdu, ish motra e vogël në atë ko, vlau, unë isha 13 vjeç, unë e fillova me ndi një frikë të madhe se kisha edhe ne vetë dijen që këta mundë me bojë gjithçka, se ishim televizor që a bëjshin. 2 days later, they were kicked out of their house. Unë në mëngjesin 26 marsit dal me kërku me ble buken për familje, edhe në për kjo që kanë qenë në qytet, sërbët, neve shqiptarët nuk ne epshin bukë. Thëshin, vama shqiptarima nema hleba, zavas. Edhe unë u ktheva në shtëpi, ku i thash shoqës me përgadit një brek me bo diçka me hongër, edhe prej kuzhinës se kemi pamjen nga rruga, nga qyteti, qendra e qytetit, ku i shishim kolonat prej pjesës tjetër qytetit që kaleshin të vazhdu shpërnguljen, që i bëjshin presion në anën tjetër qytetit, edhe për me shku për Malzi. Kështu që shoqja gjithni i vëzhgojke kolonat të kalu. Edhe ne eshin të përgadit brekin për familje, edhe gjatë përgaditjes përfundoj bureki edhe futi në shparet mu pjek.
nuk shkon 5 minuta prej periodës kur o hinë shpëret mu pjek, në kanë ardhën në shtëpin tonë, forcat sërbe, edhe në kanë urdhnu për 5 minuta me dalë për shtëpis. Edhe ne tash ishim pozicion që as ishim pregaditun, as nuk ishim kur gjo nga të vetit që të marim diçka, edhe me forca, edhe me tyta automatike të dera na kanë prit. Edhe ne dalim impresionin më të madh të forcave sërbe. Edhe vazhdojmë rrugën, mbas 200-300 metrave, kur dalim për shtëpis, hasim në forca tjera sërbe, që na kërcënojnë me tyta automatike mu në pjesën e këtu qafës, edhe thojnë, jeste tražili NATO, majku vam jebem, evo vam NATO. Kjo ka ndodhur me 26 mars, ku ka qenë një fest fetare e popullit shqiptar musliman, Bajrami, dita e Bajramit. Edhe ata kanë pas si emision shtetënor, me atë datë mi shpërngull shqiptarët për trojeve të veta. Si emision e kanë pas. In June of 1999, after 11 weeks of NATO bombing, the war finally ended. Serb forces withdrew from Kosovo, and over 1 million displaced Kosovar Albanians were allowed to return home. The only problem was, they didn't have any homes to return to. I kanë kallë. A di që shka qenë hini në për shpia, shanë një plomë, hini një plomë, ka qenë. E ja den, unë kur jom hinë shpi, unë gati jom dek, kur e kom pa shpi. Pa, kur, pa. Kur u këthym shenë, krejt pesh, krumë, kallun, edhe qeni kapshtu shenë, edhe beso shenë, kur u ardhë dhe egzim këtu, qenin e ka pëllë sa kakë, qështu që o lidhë, qeni. Vesh kur po vjenë se nata në endzunim një banesë soliter, që aty kena ndajtur, edhe po thotë dhe egzim, kom pas pasullat ditë. Edhe po thotë dhe egzim, nan, e kom gjithë qenin, ku Ringo e ka pas emnin. Qështu, veç me hungër diçka, thash unë nuk ka vetë qenit tja qoj. Tja këna mbush plët të nxjerën, buke e pasulle me atë prunën. Edhe ju marrë dhune të njesit me pa shpinë. Shanë ka e qeni kum ka panun, dytë kumt mi ka qiqitu. Edhe lëtë të shkëshin qenit. Kërrejt ato shtëpijat që jënë konë për afer, 90% jënë konë datu. Shtëpijat jënë konë djeguna. Ka pasë në shtëpi me 4 esa, shenja e sërbe, timi në për ato mungët e bardha, krejt e kanë zi ato mungët timi, cilat një ndjejnë. I njoftu në qytetin tanë është qashia e gati. Në qashis ki mujtë ku gjo me pa në 2 onë të rrugës jonë konë rënojat që janë ra. Qashia është e vjetër. Gjithë ato qërmin dhe tu dhe në konë midis rrugë, po, na u duke me alshkena për ato me kaliu handera. Nuk më shkëshin lëtë po zemra ka i kemë. Kry lufta ardhem këtu më organizim, teja ishe kalme komplet e kalme o konë. Mas me thonë, shumë pak shpije kanë mbet pa djeg. Kur jemi këthy prej luftës, na ka pas të regu një kojshi, e cili pse prej shpis tina në Kulmaj, ka ndajt gjatë luftës,
e kanë zonë edhe ato, a i kanë dejt disa dit, një kohë kanë dejt, nuk ka mujt me ndejt, krejt e kanë zonë, e kanë rejt shumë edhe u duhet me ikë. A i të regoj ke nga ka pas të regu neve se prej shpis tina o pa obori i shpis tonë. Thoj ke obori juj ka qenë i mbushun plot me sërp, shtru me tavulinat, kanë shumë muzik, kanë këcy, edhe e kanë kallë shpin, edhe kanë marë sende, kanë vjetë sende, edhe e kanë kallë shpin. Flaka tha, o dalë adin shpis, ata kanë këcy unë gëzu, se tash na nuk thehe, mo edhe ka me qenë krejtë të ne. Masandej, kur jemi këthy në bas lufte, jemi shku në shpi. Shpia ka qenë kartër të shkallë e kallëme. Shkretim, shkatrim total, edhe një orë dhe kemi pa ka qenë të ryshe, vika era, në qdo të ceve era tim, që shon kallë shpijat, një shkatruzë, shka ka fillu njerëz gradualisht me arë, ma e ka ndodhë diku natën nëndë në zavosha, ku kemi arë, në konë që jemi të vogël, edhe jemi njës drejt të shpis, kur jemi afru të shpije, kemi pa rrugës, ka ndryshu që shka, prej flakës që i kanë kallë, i kanë shkatru. Jemi afru të dhe obori shpis, jem himëra dhe kom pa shpinë e kallë, dhe kom thonë, qka po ndohë, shtu të është realitet kjo, ku do na me shku, qa do na me bo, do normal kom fillu me qajt, që do na me hongër, që do na me ushqy, s'kemi pas këtë gjo. Me njerën bas luftes, jemi gëzu që erdhem shpi. Po në shpi e kishin montu në sahat trymes, për dhe me thonë me mbyt një njeri, me kallë. Edhe kër e ka qelë buri sahatin për me ndrejt frujen, o kallë, deri këto, krejt dora, dhe me thonë 3 javë dit ka ndajt spital. Ka mujt mu kallë krejt, po u gjujt, u hi drejte, u gjujt mbanjo. Fati që konë dera qelë edhe a i qatë eksperiencë dhe me njeru gjujt, edhe une jem konë në koridor, kom fëmija shqyqër që jem konë në jashtë ty lujt, kom thonë qka ka ndollë, nuk pi delzoni, se ka mujt me bo shkrum, si struja më zhët me kallë, po ata veç shpejt eksperiencë dhe u gjujt në banja. Edhe une se fedin qka ki, ati nuk pi delzoni, une theshe ka mbyt rryma, o dek, kur po thëma pet, se fedin qa ki, kur pe këqyri, ati krejt dora kallën, veç ma boni, o grup shtova dhe një herë thirma ambulantën, se na kalon shkau, telat qelë. Kur jena shpe kallun 2 shpijat, shkrum. Ja nisa me kajt, po shqyqër se shaq që më ka pështu dhe egzim, nuk ma ka gjithë gjo, edhe zërë shumë zërë me po shpinë të kallun, ku me ndaj që ka me bonun, 40 kila e marrë. 40 kila se te për jem dëpsu. A beja këto nas me keme folë, këto na shumë e kom pas zërshen. Kur jena arë rrugës këtë shpijat e kallme, ishtë merë mi po këtë shpijat pa kulma. Edhe kur jena hinë në fillim të rrugës, Sokoli ka thonë, kur jena arë këto në shpija kallme, ka thonë, s'po kom qa me bu, se këtë shpijat ko kanë kallë, s'ko ka veq e jana, a vëdin. Kur jemi ardhë këtu, na jena tuf me shkuti ku me jetu. Edhe jena shku në soliter. Edhe gëzimi ka desht me thyni banes. Po... nuk e kalon të zak i vetë, ka thonë të zak, hajde ta them që tjetërën këto e thënë pak e s'ma vonti. E kanë thyni banes, ndërko, u shku gëzimi me marë nanën a bejën mi shtim banes, po shtar një djallë tjetër me thy qatë banesin që ka desh gëzimi, aty i shku në bombja montume. Edhe e qanë hava krejt. Edhe sot i knohet kunga, ajo është astret, e ka jam një astret. Edhe o dek, në vend o dek. Dhe me thonë, po mendojmë që jemi shtirë, po apet jemi konë me prek që ta jetut, nëse e kinë shpe, jom tut, se do me thonë, ta ka shti bomben, ta ka shti një minë, ki pas gjithmonë,
edhe sendit me prek jem tut, se kom thonë po shkeli në minë. Kam shumë raste ka që jenë mbetën kolica, krejt, do me thonë edhe në bashkë që me dalë në barë, me prek rezën e derës, gjithë shka je konë me muja, me zdisa ju konë në ato ethe. Pse po tutna, pe preki astekin, qka ka shtim renda. Edhe kur jemi ardhë këtu të shpia, në ka dollë një plak i mohabes edhe u gëzu. Në ka thonë ko këtë gjallë ju, se a i s'ka ditë kush o gjallë e kush o dekun. Edhe në ka pusë në dy farë që ta u gëzova shumë që erdhe gjallë. E na i thamë basa bajrami ti, ta unë kom dejtë në shpia një heke gjatë luftës. Tha shumë. Tha veç hajdeni të unë e tha se kom diçka më ju jep. Na jepi një organ edhe një fshisë trujës e kish pa pështu, se kur jonar shkijet me vjedh, se si kishin pa kohë shpijat pa vjedh. I kishin pa vjedh njerë krejt shpijat qka ka sende mrenda, po që ato që ka nëzon kamioni, kuj i ka mori ka qunë shpit vetën. Tha edhe për dit policia tha mbishin, edhe mbetshin, apo të me të mbyt, apo të me ta kollë shpin. Këtë ju ka thonë, mas parti mbytem një tani kalma një shpin, mos ta sho shpin të u kollë. Kur më kanë thonë, motrat e mija, do më pare, më ka më bare. Si kur me li pare, po motra ka thonë, pare ti qaj me ble, me jetu, po buri jem s'ka mujt me punu. Edhe motra tjetër, 2 motrat edhe vlog, shumë në kanë dimu tënve. Se pa ndimin aty në na shumë zërë këshim jetu. Veç kena hek, për me hek kena hek bog, veç ka hek zimi ma shumë të. Se ka mujt ashtë më konë të ju në qërit. Po për hatë e temin, për hatë e të bet, ajo këthy, ka thë nuk e lo nonen edhe babën vetëm. Qështu që. Kosovo declared independence in 2008, making it Europe's newest country. Today, it is recognized by 111 countries. However, tensions are still high, and the war is still fresh. On June 22, 2018, Serbia and Switzerland faced off in the group stages of the FIFA World Cup in Russia. For most viewers, this was just another game. But for millions of Albanians and Serbs, this game was momentous. Playing for Switzerland were 4 ethnic Albanians, 2 of which scored the goals that won them the game. They celebrated by making the 2-headed eagle hand gesture, symbolic of the Albanian flag. Both players were fined. Shoqiri tani me zhvet! Shoqiri